t'jeni t'bindur që koalicionit do t'fitoj shumë bashki, duke menduar që ne vim, pra ne do t'jemi realist, sepse ndryshe... Shumë bashki, për shumë... Ja, vetëm, tam, pra, ndryshe nga zonja Karabina që tha, ju lutëm mos dezinformoni, unë njëhem për njeriu që kam koherencën politike që kur kam dal në televizion dhe ka një nuk kam pak, të lutëm, më lërtë mbaroj, më lërtë mbaroj, më lërtë mbaroj, të lutëm, pra, njëhem si njëri që mbaj koherencë në politikë, pra ndaj, në pozicionin tim tashmë, në pozicionin tim tashmë, unë duat ju them që duat jemi shumë e vërtet me ata që na ndjekin. Dhe duat jemi gjithmonë shumë të vërtet me ata që na ndjekin. Në politikë, në politikë ka numra, ka kandidat, ka ekip. Dhe ne ekipin e paraqitëm siç e pa 61 kandidat. Dhe nuk është pyetje për të diskutuar kush është Partia Demokratike, ndërkohë kanë marrë zyra me qira dhe nuk duhet flasim tani. Të marrë zyra me qira dhe pretendosh të mbash peng Partinë Demokratike është diçka. Të mendosh për alternativë qytetare. Bruna, ne kërkojmë, ne ju ofrojmë alternativë qytetarëve. Ne ju ofrojmë kandidatët më të mirë, të pa inkriminuar, të pa përfolur, kandidatët të cilët i kanë besuar veç qytetarët. Pra ne e kemi luftën me Edi Ramën dhe ne po të shikosh kandidatët e Partisë Demokratike. 61 kandidatët e Partisë Demokratike janë kandidatët të cilët duhet të themi një herë e mirë, duhet të themi një herë e mirë, janë kandidatët që do të sjellin shpresën dhe frymën për Partinë Demokratike. Patjetër. Po pra. Të koalicionit, por duhet të themi që dihet që janë kanë dalë nga votat e demokratëve.